Ambasadori Gjermane e akredituar në Tiran, Susan Schutz, gjatë një takimi me kryeministrin e landit Gjerman të Hesenit, ka folur për situatën e tensionuar politike në Shqipëri. Duke ju referuar konstatimeve të Volker Bofier, ajo ka theksuar se mesazhet e tij janë kuptuar. Ju keni patur mundësinë për të informuar rreth situatës aktuale në Shqipëri përmes bisedash zhvilluara me drejtues të klasës politike në Shqipëri. Gjatë këtyre bisedave keni konstatuar se pak muaj para zgjedhjeve parlamentare tensionet e politikës së brendshme në vend janë në rritje. Ndaj mesazhi juaj për të vijuar më tej me vendosmëri procesin e reformave të parafrimit ka qenë mjaft i rëndësishëm dhe është kuptuar siç duhet. Ndërsa kryeministri Landi Gjerman të Hesenit, Volker Bofier, apeloj që politika të vijoj me zbatimin e procesit të vetingut, si dhe reformat e tjera shtetë formuese. Ja, de vek nach Europa is richtig, sos unsre sich keine andre alternative. Rruga drejt bashkimit evropian është rruga e duhur, nuk ka alternativë tjetër. Ne duam zhvillimin e Shqipërisë jo vetëm për hir të reformave, por sepse Shqipëria është pjesë e Europës. Ne ju inkurajojmë të vazhdoni me procesin e vetingut, me ndërtimin e shtetit ligjor dhe krijimin e raporteve të qëndrueshme, pasi kjo është baza e çdo zhvillimi të mundshëm. Gjatë vizitës së tij dytitore në Tiranë, kryeministri Landi Gjerman të Hesenit ka zhvilluar takime me kryeministrin Edi Rama, si dhe kryetarin e Demokratëve Lulzim Basha. Okay, thank you very much. So.